Aktive në rrjetet sociale, po ka sa edhe në teren, deri në muajin prill të këtij viti. Lëvizja Socialiste për Integrim Durrës u reformua dhe u rikrijua nga fillimi në qytetin bregdetar, me besimin se do të fitonte më shumë se një mandat gjatë zgjedhjeve të fundit të përgjithshme. Por kjo nuk ndodhi. 136 votat që i nevojiteshin për të përfaqësuar qarkun e dytë për ngarancia në vend, nuk figuruan as pas rinumërimit. Pas rezultatit të 25 prillit, Dega Përkatse, këtij subjekti politik në Durrës, ka zgjedhur heshtjen. Për hir të së vërtetës, edhe gjatë fushatës zgjedhore, drejtuesit të Lëvizjes Socialiste për Integrim Durrës dhe ata në nivel kombëtar nuk janë përgjigjur kërkesës së televizionit Adrianet për t'u intervistuar. Aktualisht, as zyra ku zhvillonte aktivitetin kjo forcë politike në Durrës nuk është më funksionale. Lëvizja Socialiste për Integrim në qytetin bregdetar është tërhequr plotësisht, ndërkohë që mbetet e paqartë e ardhmja e kësaj force politike në Durrës.